Përshëndetje mërgjimtar, shqiptar, ku dhe qeni, po e vazhdoj podcastin tim Zëri i Mallit dhe sakrificës me mosafiren e radhës, mërgjimtarën e radhës, Anila Halili. Anila, të faleminderit shumë që gjetë kohë, po takohemi në Boros, Anila jeton në Malmö, por Anila ishte pranë në festën e Dardania IF në Boros. Festa e pavarësisë e Kosovës. Po, ishte pavarësia, festa do thot për pavarësinë e Kosovës, dhe kemi biseduar edhe më herët, mirë po me që është distanca shumë e largët, ne morëm vesh që të takohemi këtu dhe të bëjmë intervistë për podcastin tim, për jetën e Anilës, dhe shpresoj që do të kënaqemi bashkë gjatë kësaj bisedës, gjithashtu edhe ju kur ta dëgjoni. Mirë se erdhe edhe herë në Zëri i Mallit dhe sakrificës. Shumë faleminderit, mirë se ju gjeta, edhe është kënaqësi të ndodhem këtu në Boros, mes bashkëdetarëve dhe në podcastin tuaj që na sjell një nostalgji për vendin që lam pas. Faleminderit. A ke qenë më herët në Boros? Në Boros kam qenë një herë, ka qenë në dhjetor, ishte hera e parë, edhe aty ishte me rastin e një aktiviteti që organizuam me shoqatën Dardania IF për migracionin. Por ndryshe, për fillim, të gjithë ata që nuk na njohin, kush është Anila Halili dhe nga vjen? Atëherë, Anila nuk ka ndonjë jetë të jashtëzakonshme, ka një jetë të thjeshtë si çdo mërgjimtar në Suedi. Jeton prej 10 vjetësh bashkë me bashortin në Suedi. Vi nga në Malmö, tani jemi stabilizuar në Malmö para 3 vjetësh. Dikur jetoja në Uppsala për arsye të një masteri. Unë vi nga një fshat i Lushnjës që quhet Grabjan. Prej andej janë edhe babai im, edhe fisiti, kurse mamaja vjen nga një qyteti Gramshit, nga Gramshi i Elbasanit. Andej është në origjinë nga maja. Në pjesë e Elbasanit. Pjesa e Elbasanit. Podcasti Zëri i Mallit dhe sakrificës, se di sigurisht ke pas rast me ndëgju. Mu zakonisht tema është për arsyet që kemi dalë nga vendet. Kjo më intereson mu, pastaj sigurisht që do të flasim për sukseset e cilat i ke arrit kudo që ke qenë jashtë Shqipërisë. Cili ka qenë momenti që vendos të largohesh nga Shqipëria dhe arsyet? Viti? Po mendoj edhe viti. Edhe vitin, okej. Kanë kaluar shumë vite në fakt. A ikën shpejt? Ikën shumë shpejt. Tani është sikur i numëron edhe kanë kaluar kaq shumë shpejt. Edhe koha po kalon shpejt çdo ditë. Edhe shpejt, shumë e vërtet. Këtë nuk po e kuptoj se si kalon, por kalon. Por rëndësi ka që t'i japim kuptim këtyre viteve që kanë kaluar. Absolutisht po. Kështu që ka qenë dhe një mundim goxha i madh. Gjithçka nisi me idenë për një jetë më të mirë jashtë Shqipërisë. Unë vi nga një, nuk mund ta quaj të varfër familje, sepse janë shumë të pasur shpirtërisht, por nga një familje që kishte gjendje shumë të keqe ekonomike. Edhe arsyeja që më bëri që të ikja ishte që unë të studioja në Shqipëri, ata do bënin çfarë ishte mundur për studimet e mia, por çfarë do bëja unë pas studimeve? Unë duhet gjeja një punë, edhe duhej babai im të përgjete një punë ose diçka tjetër prapë. Gjendja ekonomike nuk mjaftonte për këto gjëra. Sa vjeçare ke qenë? Atëherë isha 20 vjeç. Do të thotë për kohën tonë, moshën që ke qenë, nuk ka pas perspektivë në Shqipëri në atë kohë. Nuk kishte. Unë jam një fëmijë që jam rritur në vitet të tranzicionit, ta jemi të sinqert me këtë pjesë, edhe shumë familje kishin probleme. Po. Gjenerata ime, domethënë, kam pasur goxha probleme, nuk është të gjithë kishin mundësinë ekonomike. Edhe dëshira e madhe për studiuar jashtë Shqipërisë, e kisha ëndër të studioj jashtë Shqipërisë, sidomos në një universitet si Fakulteti i Drejtësisë në Athinë, është shumë fakultet prestigjos, edhe është shumë vështirë që të arrish të futesh në atë universitet, sidomos grekët janë një pjesë
specifike e klasës mesme që mund të futen. Gjithë janë shtresa e lartë. Para se të kalojmë atje, si përjetove ndarjen Ndarjen. nga Shqipëria, nga familja, nga ta fëmijët e tu? Atë kujtohet, sa ishte e vështirë, çfarë ndjesie kishe? Mund ta them Me që une po Nga e llogarit njësi- që as nuk ishte edhe një dëshirë për të larguar nga Shqipëria e plotësisht kështu. Do të thotë pak a shumë e imponuar, apo? Për të studiuar, për të punuar. imponuar për një jetë më të Po, mirë, prandaj, kjo. por Si për të shumica e realizuar shqiptarëve. një ëndër të madhe që unë e kisha që e vogël. Do të thotë Që të ikja për një jetë më të mirë, të isha e pavarur. Edhe disa ide mi kishte dhënë dhe babai, kur isha e vogël ai shumë rrallë bisedonte me mua, por kur kishte momente që ai donte të bisedonte, ai më thoshte dy fjalë dhe unë quaj sikur ato vinë nga universi ato dy fjalë. Sepse ishte moment magjik për mua komunikimi me të. E më thoshte kur të rritesh, ik që këtej, më thoshte mua. Ik se ti ke ide të mira edhe nuk i ke për këtë vend. Ky vend nuk ti ofron këto ide. Edhe diçka tjetër që më thoshte është të jesh gjithmonë e pavarur dhe mos lejo askënd të bëj diçka kundrejt teje pa dëshirën tënde. Do me thënë ishte këshilla. shumë liberal në ide. Absolutisht, po, shumë këshilla. Edhe ai ma kishte dhënë këtë që kur isha e vogël, unë e merja si pjesë, kjo ishte një shenjë nga universi që ai mi thot këto, po mi thot në momente të caktuara të gjëra, edhe u rrita me këtë ide. Diçka që më bëri që ndërroja të isha diku në vend tjetër, ishin dhe momentet ekstreme, keq trajtimi i femrave. Do me thënë këto më kishin lënë gjurmë të thella, do me thënë kujtes nga familjeria që shikoja shumë situata që ndodhnin. Tasha unë nuk do jem kur në vendin e kësaj femre, por çfarë mund të bëj unë që ta ndihmoj këtë, do me thënë unë isha thjesht një fëmijë kur i shikoja ato femra shumë. Me këtë ndër, në klasë të 8 pastaj kishim privilegj, kishim një mësuese të re, Zysh Alma, nuk e harroj, ishte fantastike për ne vajzat. Ajo vjen me një rrymë të re dhe në thot, juve thot nëse do një t'jeni të pavarura, duhet të mësoni shumë, të punoni shumë, edhe do t'a kuptoni që juve thot, do jeni tepër të lumtura, kur nuk do t'i kërkoni babait tuaj Jeni të pavarura. Po, natyrisht. për jetesën, kur nuk do t'i luteni dikujt sot për gjendjen tuaj ekonomike. Do jeni tepër të lumtura. Po, Me të drejtë. ishte një iniciativë e mirë, po që të lësh familjen pas, Po pra, shkon prandaj tek pyetja. kjo ishte pyetja që sa ishte e vështirë tani Sa të e largosh vështirë nga ky ishte- prind që gjithmonë ka qenë në pradhën teje edhe me Ishte fshima. goxha e vështirë. Mund thosha nga njëri sy dilin lot gëzimi, sepse unë po realizoja një ëndër të madhe që studioja jashtë vendit, pavarësisht se kjo ëndër u zvarrit shumë edhe kaloi në shumë procese. Ne prisnim vizën studentore, ajo nuk doli në kohën që duhej dhe unë duhet Jo gjithmonë studioja. gjërat shkojnë ashtu si i mendojmë. Jo, Po nuk rëndësisht është shkojnë me arrit fare. aty ku kemi dëshirën Por dhe ku kemi këmbgulja dhe Po durimi, pra, edhe insistimi që përkraja "Okej, familje, sigurisht. nuk doli tani viza studentore, por pasaporta nuk ardhë nga ambasada unë, mbase një ditë do vi. Në një moment që unë kisha filluar studimet në Elbasan të Aleksandr Gjuvani për shkenca sociale, mbasi kishe kaluar një muaj, thjesht një telefonat ndryshon gjithçka. Që ajo pasaport kishte arritur në Grabian me një vizë studentore. E nga momenti i telefonatës, isha me fat, Ndryshoi sepse gjithçka. unë në Elbasan jetoja tek kushërinë e mamas time. Ata njerëz më dhanë gjithçka kishin, me dashuri shumë të madhe dhe mersi të madhe, nuk e harroj, nuk dua të përmend asnjërin nga ta, por janë gjithmonë
në kujtesën Mirënjohëse time për dhe jam shumë shtetin, mirënjohëse dhe nuk harroj asnjëherë fillimin se si kam filluar. Edhe kisha kushuririn e mamas, edhe më thot një telefonat Anila, ka ardhur nga Grabjani, edhe më thot çfarë do bësh ti tani ke filluar studimet. E thash unë ti e di shumë mirë se çfarë do bëj unë, kështu që një bilet të lutem në Grabjan, edhe të nesër unë do jem në Athinë. Kaq ishte. Kishte moment. Edhe momenti tjetër pastaj si largohesh nga familja. Kush është larguar me gëzim nga familja? Unë do realizoja ëndrrën time, por kisha lot pikë edhe një pjesë, qëllimi. pavarësisht që do të jetë, është edhe një pjesë ëndrrës prindve që të realizojë fëmia atë që Me dëshiron, shumë dhimbje që unë do largohesha, sepse nga një fshat ku jetoja unë, mentaliteti ishte goxha pjesë e rëndësishme, edhe asnjë vajzë nuk ishte tentuar të studionte jashtë Shqipërisë nga fshati. Kështu që ishte goxha luftë për prindrit e mi ta pranonin, se shumica unë t'i thosh, si do ta lësh ti atë vajzë të shkoj vetëm në Athinë të studiojë, domethënë ata sakrifikuan. Edhe ka qenë, jo vetëm atë, edhe në tene ka qenë një goxha një pjesë që na e ka vështirësuar, ndoshta domethënë çdo kujt tjetër mentalitetin. Mentaliteti të kufizon, por ka ndryshuar. Shpresoj të ke ndryshuar në fakt për gjeneratat e reja. Besoj që ka ndryshuar me mas të madhe, por edhe do të ndryshon edhe pjesa tjetër që ka mbetë, sepse kjo është jeta e fundit. Ne duhet jemi të lirë, të jetojmë të lirë dhe të realizojmë ëndrat tona. Fundit kjo është misioni edhe jetës. Kjo është dhe misioni jetës, por mos harrojmë asnjëherë nga si e nisëm gjithçka. Të jemi mirënjohës për gjithçka. Edhe ashtu siç ishin disa njerëz, kishin mirësi të madhe dhe dashuri të madhe ndaj nesh, ashtu të jemi edhe ne ndaj të tjerëve. Me thënë sepse ata ishin një shembull shumë i mirë për ne. Unë mundohem me sa kam mundësi ta ndjek këtë gjë, por kam qenë shumë e fat që kam pas njerëz që më besonin edhe me të vërtet besuan tek unë. Që unë dikur isha thjesht një studente ose thjesht një vajzë që mundohesh të realizonte një ëndër. Sigurisht do të flasim më vonë, e mira e kësaj është që ata kanë besu, po edhe nuk i kesh gënjur në fund, sepse ke treguar ke arrit sukseset e cilat je shumë e lumtur vetë, sa kuptova edhe prindët patjetër që do të jenë me sukseset e fëmijëve. Si ka qenë fillimet atëherë, tani nga Shqipëria në një mentalitet si tham, po kalon në një vend tjetër, në një shoqëri tjetër, në fillim i ri tjetër. Si kanë qenë fillimet në Greqi, në gjitha aspektet? Tash si studentet i ke shku, por takimet e para me njerëz, mentaliteti, sjellja, ushqimi, kultura, ku dijon, largësia. Ishte një ndryshim total. Unë një ndryshim pak të vogël e përjetova nga fshati në Elbasan, se Elbasani është qytet. Edhe unë isha rritur në Grabjan të Lushnjës. Por nuk është që më bëri përshtypje ajo, nuk ndjeva si që ndjenin për shembull disa vajza që unë shikoja gjatë studimeve në Shqipëri, ato ndjenin sikur ishin tepër të kufizuara. Edhe po mendon vajza nga Shqipëria apo vajza në Vajza nga Shqipëria, sikur ishin tepër të kufizuara dhe atë lirin ta shfrytëzonin në maksimum, domethënë. Jo, unë nuk e përjetova këtë, sepse unë kisha një ëndër që unë vajta në Greqi me synimin doli viza, lash gjithçka mbrapa, isha nisur me 2200 euro borxh që isha lutur në nëstime të gjente diku, sepse kredi nuk mund të merrnin në atë gjendje që ishin. E thash do ta laj unë borxhin, mbasi të kem studiuar ose gjatë studimeve unë do punoj njëkohësisht, do të laj borxhin, vetëm më lini të realizoj këtë ëndër, më lini të iki nga këtu. Domethënë ishte goxha luftë. Përveç ëndrës, përveç sakrificës për studiuar edhe për t'i kthy parat dhe të që i ke marrë. Edhe t'i ktheja parat brenda vitit. Domethënë ishte edhe ky një premtim që unë isha në një botë krejt të huaj në Greqi, në Athinë. Isha tepër me fat që një zonjë e mrekullueshme dhe ajo ndodh të jetë kushurira e nënës time. Ajo zonjë ndryshoi jetën time. Sepse ajo ishte vetëm që i tha familjarëve, prindërve të mi, nëse i del viza studentore, vajza nuk do ta humbasi.
këtë shans që po jepet në Athinë, sepse në këtë universitet është shumë vështirë që të hyjnë grekët. Është shumë vështirë, se është fakulteti i drejtësisë dhe është shtetëror. Por, nëse i del tha, unë do jem me vetmja që do ta pres te stacioni i autobusave, ajo do ketë një shtëpi ku të jetoj, tek shtëpia ime, edhe gjithë shka do t'i ketë ofruara nga unë, derisa t'i ofrohesh konviktin grek. Unë tani po e shoh si një mbështetje plus për ty, datët në atë kohë. Dumbën. Shisa e mirë kjo për kundër Nga situatës një edhe mbështetje mentalitetit. që kisha në Elbasan, përsëri gjeta një mbështetje më të madhe Shumë në mirë. Athinë. Shumë kjo të ka dhënë sigurisht edhe forcë, sepse sa më shumë njerëz që Forcë edhe që mos t'i zhgënjeja këta njerëz. Absolutisht. Do me thënë të ndiqja planin, të ndiqja ndërën time, por mos të zhgënjeja asnjë nga këta njerëz që besuan edhe ofruan çka kishin dhe nuk kishin tek për mua. Siç e thash ato në fillimet në Greqi, si përjetove ndryshimin? A kishe paragjykime atje kur Paragjykime nuk besoj se kishte. Në diskriminim diçka për shembull ndoj gjatë kësaj kohe? Nuk është që ndjeva këtë pjesë, as pak, që t'jem edhe unë e sinqert. Dallonte nga Shqipëria shumë, do të thotë femra si duket atje? Në atë kohë, po mendoj? Në atë kohë, ishte viti fundi 2009-s, fillimi 2010-s, kur kam vajtur në Greqi. Ndryshonte sipas teje? Ndryshimi që unë mund të bëja ishte që të jepej më tepër mundësia që ti si student të punoje njëkohësisht edhe ta gjeje vetë punën. Jo të ta gjeje me njohje apo dikush të të ndihmonte që të gjeje një punë. Më thëmë, kjo pjesë ishte tepër e lirshme, edhe nëse ti punoje, ata të besonin edhe të ofronin punë, nuk ishte fare paragjykim. Unë nuk e kanë ndjerë, mbase unë isha studente, nuk isha thjesht një punëtore, vajta si studente në Athinë, edhe pash një pjesë, një ndryshim total se si më mirë pritën mua ata si studente. Dëmë thënë, gjëra që i kishim përjetuar kushërinte mi shumë vite më përpara në Greqi, unë nuk i kam përjetuar. Momentet, sigurisht ke pas në moment fillimet, aja vleti që mora këtë rukëtim, apo mëngese e familjes, e di se përrimet i kam përjetu edhe ne, edhe si kanë qenë të ndjenja të fillimit, a ke pas në moment të të edhe çfarë të bëri që të vazhdosh këtë rukëtim? Kur e nisa të rukëtim, më ishte ofruar viza studentore, por me kusht, që brënda 6 mujorshit në Greqi, unë të arrija nivel të lartë të gjuhës greke. Brenda 6 mujorshit? Po, në Universitetin e Filosofisë. Ishte kursi i universitetit, apo ishte i prindve? Ishte kursi i studimeve. Okej, kursi i studimeve. Po, nëse unë nuk e arrija, do kthehesha në Shqipëri, vitin tjetër. Patjetër, po. Me thënë mua mu ofrua vizë studentore me kusht, që unë brënda 6 mujorshit të arrija rezultatet të larta të nivelit të lartë të gjuhës greke, duke i filluar nga zero, sepse se kisha idejnë e greqistes, por për çudi unë dija të shkruaja shumë mirë, por nuk e kuptoja se si. Unë dija të shkruaja shumë mirë greqisht, por se kuptoja se si, edhe kur hyra në provimin e parë të gjuhës, që ata të verifikonin në çfarë niveli jam unë, kushëria ka pritur 2 orë jashtë që unë të mbaroj provimin, të gjithë kishin mbaruar, unë isha akoma brenda edhe shkruaja. Edhe kalova në nivel B të provimit, pa ditur fare greqisht. Unë dija vetëm të shkruaja dhe ishte rasti veçantë, se më thanë nuk e kuptojmë se si ajo shkruan sakt, po nuk kupton se çfarë shkruan. Interesante, shumë. Ishte shumë interesante. Edhe për këtë më ndihmoi dikush në fakt, një komshi kushurirës, a ishte mësues, dhe ai mbinte ca libra, po ai nuk merresh me mua, unë vetëm i shikoja ato libra ose shkruaja vazhdimisht, por ai nuk merresh me mua, nuk ishte që merresh dikush para se t'jepja këtë provim. Kështu që kjo ishte një nga çudirat që ndodhi. E arritëm synimi ishte që të arrinim provimet e gjuhës, që mos kthehesha mbrapsh. Edhe pastaj të konfirmohej që unë bëja pjesë në Fakultetin e Drejtësisë në Athinë. Fakultetin e Drejtësisë në Athinë. Edhe
mbasi kaluam këtë proces, njëkohësisht duhet punoj që të laje borxhi. Më thënë, unë shkova në Greqi me një plan që duhet ta realizoj. Kryesora ishte që mos të kthehesha mbrapsh. Kështu që isha tepër e angazhuar që të mendoja për mbrapa, më mungonte familja, nuk mund ta them që s'më mungon, më mungonte motra se pothuajse e rrita vetë, domethënë kemi 10 vjet diferencë, më mungonte vllai, më mungonin prindrit, gjyshërit që i kisha atëherë tani nuk i kam fatkeqësisht. Kështu që çdo gjë që lë pas të mungon, por kur ke një angazhim, ti fokusohesh tek ai angazhim që duhet ta realizoj këtë, që edhe unë më pas të kem mundësi këtyre njerëzve që besuan tek unë edhe që munduan kaq shumë, ti ofroj diçka më tepër. Po, patjetër. Më intereson pse lindi dëshira për advokate? Për avokate. E kam përmendur pak a shumë, çfarë kisha përjetuar në vegjëli. Po. Ishin këto situatat që unë shikoja pa drejtësi kudo, sidomos të jetosh në fshat nuk ka qenë lehtë në kohën e tranzicionit. Ne kishim 97, kemi kaluar shumë gjëra, domethënë unë kam qenë e vogël, por edhe padituria bën që shumë gjëra të arrijnë në ekstrem. Gjendja ekonomike po ashtu ka rol të rëndësishëm, edhe shikoja që gratë ishin shumë të nështruara, kishte shumë keq trajtime, atë doja, që mos të isha në nivelin e këtyre femrave, por të isha e pavarur. Edhe të bëja diçka, domethënë që të ndihmoja këto femrat. Unë nuk mund t'i ndihmoja ato në atë kohë, por masa unë mund ndihmoj klientët e mia. Po, tani mbas studimeve. Po. I përmende ato vështirësitë, proceset deri në marrjen e vizës, largimin nga Shqipëria, pastaj pranimi, pastaj gjuha. Në përgjithësi kështu, si e vlerëson, sa është e vështirë me ndërtu një karrierë të jashtë vendit? Është goxha e vështirë, se ta filloj nga Greqia apo nga Suedia, nga të dyja shtetet nëse i përmend, goxha vështirë është që ti të stabilizohesh diku e të fillosh profesionin tënd, sepse nuk mjaftojnë vetëm diplomat, sigurisht që ti duhet të kesh këto diploma, por ti duhet të kesh praktikën, duhet të kesh fituar një eksperiencë në një zyrë avokatie, që thuash, okay, unë tani jam i aftë, edhe që ta fitosh atë eksperiencën në një zyrë avokatie, ti duhet dikush të pranoj. Unë në studimet që kisha në Athinë, studentët që unë kisha, unë mund bëja pjesë tek 5% që ishim nga një kategori që as vetë ne nuk e dinim se nga ishim. Klasa tjetër, ata i kishin zyrat e avokatis gati, se ishin prindrit e tyre ishin avokat, ishin prokuror, ishin gjykatës, edhe ishin e gjitha ajo klasë ishte atje. Kështu që kisha dhe këtë mësova shumë nga ta. Patjetër. Megjithse ishim të kufizuar të bënim shoqëri vazhdimisht, por ata ishin tepër të hapur. Pash që njerëzit sa më të formuar që t'ishin, aq më të thjesht ishin. Pavarësisht se ata nuk mund të bënin shoqëri me secilin nga ne, por ishin tepër mbështetës. E ke vrejt këtë gjatë dhe në Suedi me që e përmendi se unë... Do ta fillojmë dhe me Suedi. Do por që vështirësia e madhe është ajo fitimi i eksperiencës mbas studimeve. Pastaj, okay, sa vite do të qëndrove në Greqi? Në Greqi 8 vite. 8 vite, përfundove studimet? Përfundova studimet në një kohë të vështirë, sepse një vit duhet prisja të merrja diplomën. Greqia ishte në një kaos në 2015-ën. Gjithçka ishte mbyllur, universiteti im ishte nga të parët që prekej nga greva, se ata atje bëheshin demonstratat. Edhe ishin 6 muaj universiteti ishte mbyllur. Unë nuk mund të merrja dot diplomën. Kështu që kam pritur një vit, kisha bërë aplikim në Suedi për master nga Greqia, s'kishim marrë nëse. Edhe nuk u pranove për arsye se diploma ime nuk doli nga Greqia herën e parë. Dhe tot atje vetëm studiove në Greqi, nuk pate rast me punu si avokate? Punova njëkohësisht, madje 2 vjet kam punuar pa pagesë,
sepse unë nuk mund të regjistroj si avokate se s'kisha në shtetësi greke. Domethënë një sakrificë tjetër që unë mund bëja për këtë profesion është të punoja në 2 punë ose në 3 punë, por të isha në profesionin tim dhe mbas ditët kisha dhe punë tjetër që Do të ndalem me këtë pak. A mendon se edhe të tjerët student, kolegë, shok, mes të cilët i ke takuar në Greqi, kishin po të njëjtat sakrifica kurse që ti, apo ndonjëherë ndjeje që vetëm ti pse je shqiptare, do thotë duhet mi kalu gjithë këto procedura, gjithë këto sakrifica? nuk mund të them që isha vetëm unë. Jo. Edhe të gjithë ne kalojmë vështirësi të ndryshme. Edhe ata që ishin që vinin nga një klasë e mesme dhe që i kishin të gjitha gati, edhe ata mund të kishin probleme të ndryshme. Por mbase unë mund të kisha sakrificë më të madhe, duhet të paguaja edhe borxhin që isha studente, sepse kisha dhe Po mase diçka. edhe të tjerët kanë pas borxhe, po s'kan treguar, se sigurisht S'kan treguar, ose jo- kishin marrë nga gjithë. bankat, Po, ose po, gjithmonë kisha gjithsesi, tjetër ajo një. është dashur të Por paguar. sakrificat janë të ndryshme, të gjithë bëjnë sakrifica. Nuk pyetja ishte me mendimin që nuk ndjeheshe e vetme që vetëm Jo. ti ke, do të Jo, thotë ke as pas pak, edhe njerëz të as pak. tjerë. Po pra, sepse Atje kishte student që mund të kishin probleme të ndryshme. Domethënë dhe sakrifica, dikush mund të kishte lënë familjen në një shtet tjetër, dikush nuk ishte kohë të shkonte takonte familjen dhe ajo është sakrificë edhe ajo, si ti angazhohesh me diçka. sado që Dikush mund punonte në 2 punëra ose Po, në po. një, Po mendoj që edhe sakrificë. sot ka njerëz të tillë, studenta që bëjnë këtë punë vazhdimisht edhe Kështu që mi, po është bërë si gjithmonë, normale tani. është mirë që mos ndihesh i vetmuar, pavarësisht qoftë edhe në gëzim edhe në situata të tilla. Apo din, kur ke edhe njerëz tjerë për rreth që kanë njëjtat procedurat, njëjtat sakrifice që i bëjnë edhe Të atë njëjta, po janë të ndryshme. motivohesh në fakt. E thua nuk jem vetëm unë, a din po Besoj se vazhdojmë. sakrificat janë të ndryshme. Të gjithë bëjmë absolutisht, sakrifica, por janë të Edhe ndryshme. unë mendoj që nuk mund të realizojmë asnjë gjë të bukur Pas asnjë ëndër sakrifica punë ose pas pa mundim. sakrifikos. Është një thonje paktën, po e them kështu si thonje, isha në një takim me shumë dhe suedez këtu, kemi punu në një farfime, ka qenë bënte me shëndet diçka, por nuk është e rëndësishme ajo çka po du me thonë që thoshte njëri prej tyre, tha të gjithë dojmë diçka. Por kush mund të merr diçka pa bërë asgjë? Do të thotë për bërë diçka, për të realizuar diçka që ne kemi dëshirën tonë, ëndrrat tona atë na duhet me bëj diçka. Sa E bukur. çajo diçka është sakrificë. Po. Prandaj duhet të sakrifikojmë për të realizuar, përndryshe nuk ka kuptim Asgjë jeta. nuk mund të realizosh pa sakrificë, pa mundim, në çdo fushë të jetës. Po, gjatë qasoj kohë, po më intereson se kemi pyetje tjera, edhe koha na ikën shpejt gjatë kohës sa ke punuar si avokate. A ke pas ndonjë rast që të ka prekur do të thotë si avokate? Në Suedi, Po mendoj edhe Greqi, nga edhe në Greqia. Greqi, kam pas me qindra raste, por një rast do përmend këto të fundit. Sepse janë me qindra, besoj, me çështjet po, e migracionit sigurisht, janë po. me qindra raste dhe nuk është të ndihesh këndshëm, edhe kur ke bërë përpjekjen maksimale, kur ti ja ke shpjeguar klientit që ti do ta marrësh një vendim negativ, por ai thot unë dua thjesht kohë, prap ti nuk ndihesh mirë kur vjen ai vendimi negativ, pavarësisht se ti ke bërë maksimum dhe ja ke dhënë, ke qenë tepër e qartë. Një rast që unë dua të përmend, që më ka bërë të lotoj para 2 muajsh, ka qenë një studente që vjen në zyrën time, është klientja ime, edhe më thotë zonja Anila, më thotë, dua ndihmë për një apelim, sepse më kanë nxjerrë ka marrë vendim negativ, më thot, për arsye se unë jam studente, dikur leja ime ishte e varur nga babai, ata kishin ardhur nga Italia, këtu në Suedi, kishin bërë një aplikim gabim, para 3 vjetësh, në vend që ata të merrnin permanent, u detyruan të merrnin një leje të përkohshme, por me shkëputje nga vitet e para që kishin në Suedi. Kështu që ata janë të detyruar të presin dhe 5 vite të tjera. Por çfarë ndodh me këtë klientën time? Ndodh që kjo merr leje vetëm për 2 vjet, familjarët marrin për 5 vjet të tjera. Edhe mbas 2 vjetësh kjo është studente. Ajo është nxënëse studente shumë e mirë. Më thot tani
si mund t'i mbaroj unë këto studimet, se mi kanë lënë në gjysmë, Pak, por fatkeqësia jo vetëm çështja ligjore, që s'është as pak e këndshme, kishim edhe një fatkeqësi jetësore që Dorja. babai i saj u nda nga jeta. Domethënë ti përballesh jo vetëm me sfidën ligjore, por ke edhe këtë dhimbje në shpirt që ai ishte këtu, ai bëri gjithçka për familjen, edhe në fund fare ai nuk e di nëse vajza do marri leje, por më tha diçka, më tha babai im iku i gëzuar nga kjo jetë, tha, sepse ai mundin e tij e arriti, sa donte të na binte në Suedi që ne studiojmë në Universitetin Suedez. Më tha ai iku i gëzuar nga kjo pjesë. Se ishte pyetja që ja drejtova unë. I thash, babai si iku i pikëll. Sigurisht që ai ka pas dhimbjes Patjetër. që t'ikësh në moshë të re për arsye shëndetësore është tragjike, por më bëri të mbyll derën kur ikën klientja dhe kam lotuar. Kam lotuar dhe kam shënuar dhe unë kam një libër E kuptoj, edhe sidomos më Me thënë duket thash, që çfarë mund të bëj unë për këtë, duke ja shpjeguar të gjithë situatën, çfarë mund të bëj që ajo të marri një leje të përkohshme, të paktën të mbaroj studimet. Domethënë kjo që po ndodh me të gjithë të rinj tani edhe nuk po i lejon të mbaroj studimet është tragjike. çdo profesioni ka Kjo ishte më anë të prekse. mira edhe anë të vështira, por gjithsesi po e marr Kjo pak është më para shumë prekse. si mund Raste të jetë të prekse, tjera- sidomos më duket se na jemi edhe pak se shqiptar kështu pak më edhe jemi të ndihshëm edhe mund t'i marrim edhe pak më Po, më shumë. afër. Mendoj që është njerëzore, pavarësisht që Është ndonjëherë pak njerëzore, e rënd, por ti përballesh me një sistem ligjor. Kështu që nuk di çfarë përgjigje ti japësh shumë e vështirë edhe një klientin në të Shumë tillë e vështirë. rast, duke pasur të gjithë pasqyrën edhe historikun. Raste të tjera ka pasur plot, sigurisht. Raste ka qenë një familje nga Malmö, biznesmen, biznesi i zotërisë paguante nuk e di se sa mira taksa, shteti suedez, edhe mbas 5 vitesh, bashkë me 3 fëmijët që kishin 3 a 4, nuk mbaj mend, po, ndodh që ata kthehen në Shqipëri. Edhe ishte një zotëri që unë edhe tani kam tepër respekt, dhe ai ka qenë tepër korrekt. sigurisht ndonjëherë ke Ka menduar, vjen shumë keq. ndonjëherë ke menduar, ndoshta sigurisht qoftë privatisht, qoftë edhe profesionalisht, te ne shumë herë përdoret një thonje popullore ka qenë e shkruar. A mendon se jeta e shumë njerëzve varet nga gabimet që i bëjmë një jetë apo thjesht vërtet ka qenë e shkruar kështu të jetë? Sepse përderisa të jetë e shkruar ashtu të jetë që të ndodhë diçka me ne atëherë edhe ne duhet ta kuptojmë një ditë që të paktën mos merakosemi, mos mërzitemi, nëse vërtet është ashtu. Është pyetje goxha e vështirë që t'i japësh një përgjigje ta përgjithsosh. Paktën si ke menduar ti, sepse mendoj që çdo kush e mendon Por që të themi ndonjëherë. është e shkruar, Unë nuk pajtohem shumë as unë gjona. nuk i bashkangjitem, Jo. sepse nëse është e shkruar kjo, përse duhet vuajnë disa të Po tjerë? pra. Përse disa të tjerë duhet Ose pse të bëjnë ikin? përpjekje në jetë, sakrifikohen, bëjnë Po, diçka. edhe disa mos ta bëjnë. Domethënë, nuk besojnë të tilla gjëra, okej, të duhet fat, por nuk të vjen thjesht fati. Fatin duke ti qenë duhet punosh Po. shumë që ta kombinosh edhe fatin në atë pjesë. Sepse nuk mund të vi fati, ti mund të rish gjithë ditën të lutesh, por nuk të vjen asgjë sepse është e shkruar. Edhe unë gjithsesi Unë pajtohem. mendoj se janë dhe disa gabime të vogla, padituria është gjëja kryesore, mosnjohja e sistemit ligjor, kur ti je i huaj në një shtet të huaj, gjithçka është e vështirë. Është goxha vështirë të interpretosh faqen e Agjencisë së Migracionit, kur ti thjesht e lexon që aplikimi duhet bëhet 30 ditë përpara, ti e bën 30 ditë përpara, por thjesht papritur mbas 2 muajsh ndryshon rregullorja e migracionit dhe thotë,
ti ke bërë një aplikim gabim, edhe Pikërisht. kështu që ti nuk merr permanent. Domethënë, Pikërisht do të thotë kjo ishte pyetja e radhës që deshta me të bëj. Sa Kishte është e nuk- vështirë për emigrantët ta kuptojnë sistemin ligjor me qenë avokate. Do të është unë dhe lidhur me atë që goxha flasim. vështirë. Është goxha vështirë. Një nga arsyet kryesore është gjuha, por kam vënë re që nuk është vetëm gjuha pengesë, sepse unë kam shumë shoqëri me suedez. Suedez nuk e kanë idenë se si funksionojnë ligje, domethënë ata dinë shumë mirë suedish, por nuk i kanë idenë sepse ata s'janë përballur me të tilla situata, domethënë nuk ka shkuar. Edhe kur ata lexojnë diçka u duket tepër skandaloze kjo që po ndodh. Është kryesorja është gjuha, edhe një gabim i vogël ty mund të të kushtoj shumë. Nëse ti mendon se unë po kursej sot pak, nesër ti mund të harxhosh 2 fish shumë nga ajo që ti po kursen sot nga padituria. Më thënë, gjysma e diturisë është më e rrezikshme se gjithçka. Gjysmë dituria, Po, e vërtet. gjysmë dituria është shumë më e rrezikshme se sa padituria. Në të tilla raste e kam konfirmuar dhe në praktikë. E lehtë të kuptohesh edhe të merresh vesh me njerëz që nuk dinë ose edhe ata që dinë, po shumë e vështirë është për ata që janë aty tika mesi, dhe njerëz që se dim hupe ja. Nuk e dia e thash sa gjysmë Po dituria gjysmë është pra është më e rrezikshme se Prandaj që të padituria. ta lidh edhe me këtë, gjysmë dituria, do njerëz gjysmë ditur janë shumë të rrezikshëm, do të Po, thotë edhe shumë është shumë më e sepse do rrezikshme të se thotë, gjithçka. unë mendoj që gjithmonë njerëz që nuk dinë pyesin. Po ata që dinë, do të thotë, ata dinë çfarë dinë edhe mund Mund prapë të pyesin, po pyesin, mund të zgjidhin një po, problem. Po gjysmë dituria është shumë e rrezikshme. Mund të pyesësh, po kë pyet. Më thënë ti duhet pyesësh një njeri të saktë. Sepse nëse ti pyet dikë që vjet kishte marrë ato leje, por si vjet kanë ndryshuar ligjet, ti nuk mund veprë si veproj ai vjet. Domethënë nuk mund të pyesësh të njëjtin person që kishte të njëjtën çështje me ty, sepse ligjet po ndryshojnë çdo muaj. Para se të vazhdojmë me pyetje tjera, po më intereson, dën vite ishte në Athinë. Apo? Po, 8 vite në Pastaj Athinë. vendosën marrë në Suedi. Cila është arsyeja pse erdhën në Suedi edhe si e përjetove ndryshimin tjetër? Greqi, Suedi. Në Greqi, siç thash, isha tepër e angazhuar të realizoja planin dhe nuk më duk shumë ndryshim, gjeta mbështetje pafund. Kudo, domethënë mbështetje në çdo punë që isha, gjeta mbështetje. Në Suedi, siç e përmenda, që kisha aplikuar për masterin nga Greqia, por për arsye të grevave s'm kishte dalë diploma dhe nuk më pranonin këtu. Arsyeja ishte masteri, bashkë me bashortin, në një kohë që Greqia ishte në kaos dhe kishte greva pafund. Ne kishim një jetë shumë më të mirë në Greqi. Në atë kohë, domethënë nuk është që në ngonte, siç e dim Greqia ka ishuj, ka diellin, ka një jetë sociale Shumë ndryshe se sa. shumë ndryshe se sa se Suedia. Suedia. Këtu ishte arsyeja e masterit, domethënë kisha biseduar me bashortin që unë dua të bëj diçka më tepër përveç kësaj praktikës që kam këtu në Greqi dhe përveç diplomës, dua dhe një specializim. Dhe po kërkonim rastësisht, ai i gjeti Suedin, ishte zgjedhja e tij Suedia në fakt. Por më tha, shiko Suedin, tha se atje flasin anglisht, me kërkimet që ai kishte bërë. Masteri do ishte në anglisht, edhe po shikoj edhe Hollandën, po shikoj edhe atje kishte në anglisht. Në Holland ishte pak më vështirë të pranojsh tek ai masteri në fakt, sepse ai ishte numër 1 në të gjithë Bashkimin Evropian për taksat, i Suedis ishte numër 2 i Uppsalës. Kështu që unë kisha zgjedhur Uppsala, në Uppsala kam studiuar. Edhe ishte master për të drejtën europiane dhe të drejtave të taksave ndërkombëtare. E drejta europiane më ndihmoi shumë, sepse dhe me migracion që unë merrem, edhe në Greqi isha marrë me të drejtën europiane dhe e doja. E doja si deg, në fakt, kisha një specializim. Arsyeja ishte masteri, të tjera sakrifica fillojnë këtu, ndryshimi në Suedi, jeta sociale, që në fillim të duket ku kemi ardhur, edhe në ato kohë ishte viti 2017, Bora ishte këtu.
Mendoj që Suedia ndryshon edhe me vendet tona, por Greqia është shumë sociale, mendoj edhe shumë jetë më e gjallë, shumë sociale, shumë gjallëri, po. por në Uppsala nuk e di, unë isha studente dhe atje në fakt, dhe si studente nuk është që ndjeva mungesën e socializimit, sepse e shoqëri, sepse ne ishim bashkë, do me thënë në seminare bashkë, njoha dhe njerëz që nuk më merrte mendje që mund t'i njihja në Greqi. Më thënë student nga Amerika. Kishte edhe shqiptar shumë? Shqiptar, një studente që kisha ajo ishte edhe ajo nga ishe rritur në Greqi, shqiptare e rritur në Greqi. Po të njëjtën profesion ka si unë. Kështu që atë e njoha dhe kaluam goxha mirë, por që kishim mundësin të njihinim student nga India, nga Afrika, nga Amerika, dhe ishim të gjithë internacional. Dhe kjo është gjë aty mëson shumë, do më thënë. Edhe ajo që më bëri përshtypje, përveç se kisha pedagogët në Greqi dhe ata ishin tepër të thjeshtë, më bëri përshtypje pedagogja dhe profesorët në Uppsala, tepër të thjeshtë, shumë mbështetës për çdo gjë, mund të ishin tepër social, këtu përdoret fjala në emër, do me thënë, nuk e zonja ose profesor. Kjo më pëlqeu shumë. Thjeshtësia është shumë gjë e mirë, sepse unë e përdor dhe në jetën personale dhe në profesionale, do me thënë thjeshtësia është gjë e mirë. Edhe kjo më bëri të mendoj që bëra mirë që e lash Greqinë, sepse unë këtu po mësoj shumë gjëra që nuk mi ofronte universiteti grek. Kur mendon vetëm zhvillimin, ti nuk pendohesh për çka lë pas, sepse ti ke një plan, domethënë zhvillimi. A ke mendu më herët, a ke pas rast me ndëgju për Suedin shumë para se të vije këtu? Unë punoja shumë me refugjatët. Këtu erdhen në atë kohë që erdhëm ne, në 2015-ën, ne erdhëm 2 vjetë më pas, në fund të 2016-ës keme. Në 2015-ën, Suedia kishe pranuar 160.000 azilant. Këta azilant, imagjinoje çfarë ndodhte në Greqi. Këta të kalonin të gjithë nga Greqia, nga Athina. Në Athinë nuk ishte vend në tren që ti të futeshe. Unë kisha punuar me këta, me një pjesë, nuk e dija erdhën të gjithë në Suedi, por unë kisha punuar si vullnetare, juriste, në Greqi. Kështu që unë isha përballë me këtë pjesë që po vinte këtu. Edhe isha në dijeni që do kishte shumë azilantë, se ishte Gjermania dhe Suedia që pranoi të shumtët, por ndryshe kur ti e mendon, dhe ndryshe kur ti shikon kudo me të vërtetë erdhën, më thënë, kjo gjë ishte... Edhe ndryshimin, po pra. Se ti mendon, unë erdha në Suedi, këtu do shikosh vetëm suedes. Po me që thatë, gjithsesi, une kur shkaj, dhe thotë shumë njerëz, Evropa, vendet nordike, si që shuin këta, dallojnë shumë aspekte, shumë çka ndryshojnë krahasu me vendet evropiane. Dhe jo vetëm nuk je vetëm po shumë çka do të ndryshojnë, njerëzit e vrejnë ndryshimin shumë kur vinë këtu. Prandaj mund të lexosh, mund të kesh njohuri për Suedin, po pa për i thuash ke diçka tjetër. Është diçka tjetër. Edhe këto e thatë edhe jo. Praktika është diçka tjetër dhe jeta e përditshme. Unë kështu me që jam shumë vite, vërtet ndjehem për shumë çka shumë rahat edhe më pëlqejnë shumë për faktin se siç e tha edhe ti, zotëri, zonjë, ku dijoni kemi do terme të cilat do të thotë, unë mendoj shumë parësyeshme, sepse nuk ngritej. Kanë jetë të thjeshtë. Po pra. Nuk kanë komplekse. Absolutisht po. Njeriu sa më shumë që të ka pushtet. Pushteti është dituri, është thjeshtësia, nuk ke ka shkën, ka ik. Atëherë nuk dosh të me pas epitete tjera ose me pas ndonjë emër tjetër për shkak me të nderu pak më ndryshe se të tjerët. Mund kjo më kalon pa komente dhe gjithmonë i admiroj për shumë çka përveç kësajna, sepse vërtet nuk ndjehen as keq as kush kudo që janë. Dhe të gjithë jemi njerëz, mundësit janë gjithë me arrit këtu, prandaj edhe ndoshta edhe këtu
e bën fakti që ata nuk kanë dëshirë me u dallu nga njëri tjetri. Sa i ndihmon bashkëdhetarët? E di që ndihmon bashkëdhetarët shumë me çështjet ligjore. Edhe mos u trego modeste, tregoj do të thotë sa i ndihmon edhe me lek edhe pa lek. Edhe me lek edhe pa lek. Po mendoj se sigurisht e di që i ndihmon edhe nuk e mendon atë gjë shpesh. Po, ka pas shumë raste që unë kam goxha vite që punoj në këtë fushë, isha marrë dhe në Greqi, por nuk shikoj asnjëherë sa minuta ishin e që ti dërgoj një faturë tani për kaq minuta më mori sot në telefon siç bën një suedez. Këtë nuk e kam bërë deri tani, por unë kam goxha shpenzime, paguaj një zyrë që të gjitha shpenzimet dalin nga unë, paguaj revisorin, paguaj personin që mirë mban website-in, paguaj asistentin që merret me rrjetet sociale, të gjitha këto i paguaj unë. Edhe siç e dim në Suedi, gjithçka kushton. Edhe dituria, ose që t'jap konsultim të sakt, ti duhet ta vlerësosh tepër sepse ti po merr edhe konsultim të sakt, unë po të shpëtoj nga i gjithë problematika që ti ke për të siguruar jetesën dhe legalizimin tënd në këtë shtet. Më thënë, kjo duhet jo vetëm të vlerësohet, por duhet jesh i ndërgjegjshëm si kushtojnë këto. Diplomat e mia kanë kushtuar. Kështu që këto kushtojnë. Ka raste pastaj që jemi tolerant vet, që kuptojmë situatat. Ka raste që, okej, nuk mban më të tolerosh. Por zakonisht shërbimet që ofrojnë në zyrë duhen paguar. Kjo është e qartë. Pjesa tjetër pastaj. Kur e kam hap këtë zyrë, kisha dhe unë një ndër që ato avokat që unë kisha punuar më përpara, zyrat juridike që unë isha ndeshur, kishin dhe ato disa vlera që na promovon, na mësonin, ishin profesionist, doja dhe unë bësha si ndonjë nga ato profesionist, ose mos ta ndryshoj anilën, këtë mirësi që ka anila, ta ofronte me mënyrat e saj, mos ta ofroj me mënyrat se si ofrojnë të tjerë, do më thënë bëja diçka ndryshe. Prandaj dhe zyra quhet A Halili Justice, unë vura identitetin tim, vlerat e mia, gjithçka do me thënë nuk ndryshova asgjë që shqip, nuk më interesoj sa e vështirë do ishte të përballesha me këtë emër zyre në një shtet suedez, sepse nuk është e lehtë të besojnë që ti je huaj, ti jemi realist. Pavarësisht se thonë që këtu s'ka problem, por ti jemi realist. Normalisht po. Kështu që mora këtë iniciativë të madhe rrezik. Me një forme dhe të thotë ke dashur me qenë vetvetja, me gjithçka. Po, isha vetvetja në gjithçka, në çdo gjë, edhe aty. Edhe në aspektin profesional dhe privat, patjetër. Unë mundova që dua të ofroj diçka ndryshe, me sa ka mundësi në mbi ngarkesë të shkruaj artikuj për komunitetin dhe të jap këshilla të sakta në bazë ligjore gjithmonë, edhe duke vënë titullin tim. Avokate, unë jam avokate e regjistruar në Greqi, kam bërë sakrificat mëdha për atë titull dhe kam, por edhe juriste specializuar në Suedi. Do me thënë, duke i dhënë ato me dashamirësi dhe me mirësi më të madhe, por që mos të bëni gabime dhe i kam lajmëruar vazhdimisht kujdes mos bëni gabime në të tilla raste. Këto ka që falas. Diçka që ishte falas pasaj ishe me iniciativë më kanë ndihmuar, është shoqata Jehona në Stockholm, është zoti Arben Vata, në shoqatën Jehona duke se është kryetar, me iniciativën time, komunikova me këto shoqata dhe thamë, unë dua që të ofroj diçka më tepër për komunitetin. Edhe do ofroj një aktivitet për çështjet e migracionit, do flas për të gjitha gabimet që janë bërë, pa rezervime, do t'i këshilloj me sa kam mundësi të gjithë personat që do jenë aty, edhe do jetë falas. Ajo është e falas, shpenzimet e hotelit të gjitha, të vendit të gjitha ishin shpenzimet e mia. Ajo është iniciativa e parë. Më pas e vëm në Malmö, zoti Murat Koçi, jam tepër falenderues edhe për atë.
Ai organizoi në Malmö, po të njëjtën për çështjet e migracionit. Eci goxha mirë, edhe atje informova me sa kisha mundësi, mos bëni këto gabime se po shkatrojnë shumë familje. Më thënë gjithçka. Edhe arritëm në Boros, siç tham, në shoqatën Dardania. Kjo shoqat ka një mikpritje të veçantë. Unë jam ndjerë në të treja shoqatat tepër mirë njohë se jam, edhe jam ndjerë tepër mirë, por nuk e di këtu në Boros se ç'kan me mikpritje. Nuk e di se ç'kan, mbase më pëlqeu një dhomë që ata e kanë me gjëra tradicionale dhe më ka pëlqyer shumë ajo dhomë. Nuk i personi i parë që e thu këtë gjë, sepse edhe unë kam punuar në një shoqat tjetër për shumë vite, edhe gjithmonë e kanë cek të, kanë thënë se sikur në Boros kur kënaqemi, nuk kënaqemi askund, edhe ndjejmë një pritje më të veçantë. Qyteti është i vogël, shqiptar ka shumë, ajo mikpritja shqiptare ndoshta mbase edhe ai kombinimi i mirë. Kombinimi patjetër e bën që njerëzit kur vinë këtu më ndjej shumë mirë, pavarësisht kombinimi i mirë i kryesisë mbase. Pavarësisht që është vendi i shiut edhe vendi i ftoftë krahasu me vendet e tjera. Është vendi i shiut, këtë nuk e dija, por njihet për qytet i shiut, njihet edhe në Suedi. Edhe ishte goxha, domethënë kjo shoqat përveç se mundjeva e veçantë kishin dhe një surprizë me grupin e kërcimtarëve. Më vjen mirë shumë edhe përgëzoj për këtë vullnet që i ke për t'ju ndalë ndihmë mërgjimtarëve, sepse mendoj që ka nevojë. Ka shumë nevojë. Edhe pyetja ishte edhe këtë deshta të pyet do të sa është e rëndësishme drejtave e emigrantëve. Sa mendon se i kuptojnë drejtat e emigrantët këtu do të thotë kur vinë, sepse edhe kjo është një sfidë në vete. Kur të vesh në një vend, prej një vend që ka pas ndoshta rregulla, ligje, informacione sa duhet, në një vend tjetër që ka shumë rregulla strikte, siç është Suedia, nuk është e lehtë. Nuk është as pak e lehtë, edhe siç e dim, ligji suedez nuk të lë shteg për tolerime. Kështu që kur kemi ligje i zbatojmë, nuk kemi asnjë lloj tolerimi tjetër. Nuk është që janë tepër në dijeni, shumica nga që ka ndodhur shumë gjëra me këto gabimet, aplikimet e gabuara. Kanë qenë gabimet nga gutia apo nga mosdia, se ndonjëherë gabime nga mosdia, edhe gabime nga interpretimi i gabuar i informacionit që marrin në faqen e migracionit ose në rrjetet sociale. Më thënë, interpretimi i gabuar i çdo informacioni. Edhe pastaj kemi informacionet nuk jepen nga çdo person që është i aftë. Shumë lehtë ka një person të ngatrohet nga rrjetet sociale, të dëgjoj ky dha këtë këshill, ai dha këtë këshill. Mendoj që nganjëherë edhe nga gutia. Sepse na gjithmonë i kemi edhe ato nevojat pak më të shpejta më duket se diçka tjetër që kam vënë re është ne kemi tendencën të nxitohemi shumë. Prandaj durimi është gjë e madhe. Madje këto kohët e fundit po shkruaj mesazhe durim, sepse ndonjëherë ju shkruaj mesazhe kur të kemi informacion, zotëri do ju lajmëroj. Nuk kam informacion. Edhe unë marrë përsëri. Po sot kemi? Domethënë durim, edhe i duruari i fituari, sepse të gjithë janë në të njëjtën situatë, shumica nga ne ka probleme të ndryshme, jo vetëm në çështjet e migracionit, por duhet pak durim edhe duhet të besosh personin që po trajton çështjen. Pastaj nëse ti ke gjetë një person që s'është i aftë, aty është gjë tjetër, por durim. Durimi edhe kështu, kudo që thjesht është vlerë njerëzore, por sidomos edhe Suedi, edhe nëse nuk e dën durimin, të dosh me duru, se përndryshe nuk funksionon. Por problemi kryesor nuk është vetëm gjuha, ka shumë faktorë. Cila ka qenë sakrifica më e madhe që ti e mendon vetë në kokën tënde ndonjëherë, qoftë edhe vetëm kur je, qoftë edhe me familje, që ke arritur deri sot këtu? Sakrifica më e madhe. Çdo gjë është sakrificë.
Ose po mendoj gjatë këtij rrugtimi, në përgjithësi, do të thotë që ti ndonjë moment ose ndonjë vit thua kjo ka qenë. Përmendëm dhe më përpara, të gjithë ne sakrifikojmë në mënyra të ndryshme. Sakrifica më e madhe ishte, i gjithë ky rrugtim të arrija deri këtu në këtë fazë që jam, ishte të insistoja për një vizë studentore, të lija Shqipërinë për edhe studimet në Shqipëri për Universitetin e Greqisë. Pastaj një tjetër, siç thash atje, unë kisha një zonjë të mrekullueshme që më priti me gjithçka. Unë s'po mendoja se çfarë do haja, ku do strehohesha gjithçka. Ajo ishte ndihmës tepër e madhe, por ajo ishte nuk ishte për gjithmonë, sepse ne kishim kush që unë duhet merrja konviktin grek. Bëra një sakrificë tjetër, pastaj u detyrova 6 muaj. Unë të prisja komisionet me radhë në Greqi për dhomën e konviktit që nuk po më jepesh. Kështu që unë isha 6 muaj, çdo ditë qaja te dera e sekretarisë. E thosha, unë mua më takon se më ka për shteti shqiptar. Por ja që nuk funksionon të kështu me që të takon edhe ti përmbush kushtet. Unë i përmbushja kushtet, por nuk funksionon të kështu si që mendoja unë. Normalisht. Kështu që kishte duhet durim në atë, ajo është sakrificë. Pastaj sakrifica tjetër është, unë isha me bashortin, unë duhet studioja në Uppsala për master, bashorti jetonte në qytet tjetër, kështu që një vit të ca ishte sakrificë edhe ajo. Gjithsesi. Edhe kisha mbështetje totale nga bashorti, domethënë jam mirënjohës për këtë pjesë. Nga 2009, apo, që dolën nga Shqipëria? Nga 2009 Apo? Isha me bashortin nuk kemi qenë bashkë nga 2009. Po, vetë do të thotë në vitin ishte 2009 kur largua nga Shqipëria. 2009 jam larguar nga Shqipëria. Për këto vite. 2009. Për këto vite do të thotë në emigrim. Sa ju ka ndryshuar emigrimi? Nuk do si person, si individ, si. Nuk do thoja që më ka ndryshuar. Do thoja që na ka bërë njerëz më të mirë, sepse ne vetë nga i vend që erdhëm, ne mbase nuk kemi këtë diturin dhe njohurin që kemi tani, ose këtë formimin, por ne kishim disa vlera që na i kishin dhënë gjyshërit tanë, prindrit, mësuesit, siç e kam përmendur. Ne ato pak vlera, mirësi, kulturë, edukim që ne kishim këtë, ne ato i kemi përmirësuar në këto shtete edhe jemi bërë si një sfungjer që kemi marrë akoma më tepër, jemi formuar shumë më mirë, jemi edukuar më mirë, domethënë jemi përshtatur në këto shoqëritë e tyre. Kështu unë nuk besoj se na ka ndryshuar migrimi, na ka përmirësuar, po. Kulturën, si i ruan kulturën, traditën shqiptare, sa është e vështirë? Nuk është as pak e vështirë të ruash kulturën shqiptare. Siç thash, iniciativa, aktiviteti me shoqatat është një angazhim shumë i mirë që ti të ruash gjuhën, kulturën edhe traditat shqiptare. Kjo është kryesorja. Pastaj kam miq në Malmö që janë nga Shqipëria, nga Kosova, që dalë me ta, do me thënë... Ka shqiptar kudo, edhe ka shqiptar nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipëria, Malmö si... Nuk e di a i thonë si Kosova e vogël, ashtu i thonë kam dëgjue, por gjithsesi tani është mënyra edhe komunikimit edhe me Shqipëri, Kosovë, lëvizjet janë shumë atleta se sa që kanë qenë ushqimi tradicional shqiptar që ne gatuan edhe këtu tani ke do të thotë tani kohës fundit me që e përmendë ushqimin kemi edhe bureka tani edhe nëpër dyqanet ushqimore suedeze që janë. Do të çdo ku ke edhe ushqime të Ballkanit të cilat ne i kemi pas më herët atje. Ndeshë është lehtësu shumë, pastaj shoqatat po bëjnë punën e vet, se edhe në shoqatat kanë bërë goxha punë të mirë. Unë i përgëzoj për këtë, se duken nga aktivitetet e tyre duken. Sidomos për gjeneratat e reja që kanë lind këtu, kjo është shumë e rëndësishme. Ata ruajnë gjuhën, edhe tani është shkruar edhe një libër për gjuhën shqipe. Përgjithësi do të thotë sipas asaj na po e vlerëson mirë diasporën, në fakt diasporën shumë herë po hasëm në kritika që përgjithësi mërgatën shqiptare. Do të thotë si është nga syrit, nga bendja jote, si e ke vlerësuar do të thotë mërgatën shqiptare. Me që jemi në Suedi, po flasim për Suedin. Mërgatën shqiptare mundojnë të mbështesin njëri tjetrin, me sa ka mundësi.
I shet të integruar në shoqërinë suedeze? Po. Mirë. Po. Ka shumë persona, pastaj varet në cilën situatë të jetës ndodhet dikush, edhe cilët janë synimet e tij që vinë në një shtet të huaj. Më thënë, kur ti vjen në një shtet të huaj, ti ke një plan ose një synim që do arri diçka ose e bëj këtë për fëmijë, domethënë. Por që ti mundohesh me sa ke mundësi të integrohesh në atë shoqëri. Unë nuk besoj se ka pas ndonjë problem integrimi. Madje edhe statistikat e fundit që kisha lexuar, edhe kisha diskutuar me një profesor suedez që ai jep të drejtën e migracionit në një universitet në Suedi, nuk dua ta përmend, e diskutojmë pak a shumë zhvillimet e fundit. Po. Edhe më thot Anila, thot atë që kam parë, që kam vënë re, thot është që statistikat e fundit, thot po t'i vësh re dhe ti, të huajt në Suedi nuk është që kam pas problem me integrimin, thot. Kanë hecur goxha mirë me integrimin në krahasim, sa i po bën një research, një kërkim shkencor, kanë hecur goxha mirë me integrimin, thot, në krahasim me shtetet e tjera ose shtetet fqinje nordike, por problemi që ndodh, thot, është që këtu kemi, në krahasim me Danimarkën, këtu kemi 3 fish më shumë të huaj se Danimarka, dhe nëse 10% e kësaj kategorie mbetet pa punë, duket ndryshimi i madh pastaj. Por jo që këta kanë probleme integrimin, thot, këta mundojnë të integrojnë sa më shumë. Varet çka kushte i ofron ti, thot, që të integrohet. Çka kushte do ti që ai person të përmbushi për integrimin. Nuk duket shumë qartë se kanë disa probleme të cilat nuk i kanë pasur më herët këta, fatkeqësisht, por shpresoj që të mos vazhdohet kështu, sepse vërtet kushtet që duhet vënë dhe këta të integrimit. Po, edhe unë ndjej tani, domethënë unë mendoj që kushtet janë, mundësitë janë këtu, por nuk e di çka e bën më të vështirë për shumë njerëz të cilët vinë këtu për të integruar në këtë shoqëri, ku ka gjithçka. Mund të integrohesh, varet çfarë interesash ke. Po, prandaj. Kryesorja janë interesat. Kur njerëzit vinë këtu edhe nuk integrohen edhe nuk i marrin këtë mirë. Interesat, hobi, gjithçka, domethënë ka. Çfarë mesazhe keni për gratë shqiptare si avokate, të cilat dojnë me kriju ose me vazhdu karrierën e tyre jashtë vendit? Një mesazh që mund të jap nga eksperienca ime. A duhet guxojnë? Fillimisht duhet të guxojnë. Kjo është kryesorja, guxim. Të provojnë, përpjekje pafund, edhe kur gjërat nuk shkojnë mirë, ta bëjnë përpjekjen në maksimum. Atje ku gjërat nuk shkojnë mirë, të gjejnë gjëra pozitive nga jo negativja, të gjenë një aspekt pozitiv. Qa mund të shkonte ndryshe për shumë, ose çfarë mund të bëjnë ndryshe nga jo që nuk funksionoj. Kryesorja është guxim, insistim, durimi pafund, por edhe përpjekje. A shkon në Shqipëri shpesh? Kam qenë 2019, që kam shkuar, edhe arsyeja që nuk po shkoj më, familja ime nuk jeton atje, por sigurisht që unë kam daja, halla, teze që më mëngojnë pafund këta. Por arsyeja është që unë kam humbur gjyshen, unë isha tepër e lidhur me gjyshen, isha dobësi e saj, unë dhe nipi që ajo kanë në Athinë. Ajo më mësoi shumë vlera deri në moshën 10 vjeçe, kështu që unë kur shkova, unë ndjehem bosh tani, unë nuk i kam më gjyshurit. Çka të merr Kur i ka unë si student i lash, por unë si kam më tani as një nga të asëshme. Po mirë, do të thotë përveç gjyshureve. Kështu që mua më duket bosh ai vendi atje po të shkoj. Përveç gjyshureve do të thotë çka të merr malli më tepër për Shqipërinë? Ke nostalgji për shoqërinë që le pas, për shkollën, për gjithçka që ti kishe në atë jetën e përditshme. Unë u rrita atje, nuk është që s'u rrita. Si shqiptare, a ke pa dhe të si shoqëri popullin shqiptar në Shqipëri ndryshe, tani është ndryshe me përvojën që ke në Evropë, në mesin e këtyre kulturave evropiane të cilat shumë njerëz
Më ndoshta nuk di nëse me imagjinu. Nëse krahasoj Shqipërinë tani me Përgjithësi, shtetet e Europës si apo po, nëse po. krahasoj në kohën që Jo, unë vajta të në atë udhtoja. kohën do të thotë atë ne e dim, po tani për shembull si sot, a jemi shoqëri në rrugën e drejtë, a jemi ata që mendojmë shumë herë që jemi, apo na duhet shumë me punu për me mujt me qenë pjesë e Evropës, si po pretendojmë? Duhet shumë punë. Duhet shumë punë edhe pak fjalë. A jemi adhëtar, sa flasim? Si? A jemi adhëtar, sa flasim, me punë? Adhetarizmin ti e tregon me vepra. Nuk e tregon me fjalë. Je ndjen ndonjëherë sakrifikuar, diskriminuar në ndonjë vend, ndonjëherë jashtë vendit, Jo. ose e si ka qenë, ose edhe trajtimi si shqiptare kur kanë dëgjuar njerëzit që je shqiptare? Në Suedi ata e dinë Kudo? që unë jam shqiptare me pasaportë greke. Por ndonjëherë ata se di fare që unë kam pasaportë greke. Po, do Shi ata e dëgjoj fjalën vetëm prezentohesh që je shqiptare, shqiptare. Po, në Greqi jam prezantuar shqiptare, asnjë se besonte që unë isha shqiptare në Greqi, nuk e di pse. Por në universitet nuk e besonin. Kudo që isha jashtë nuk e besonin, se thoshin ti je pak ndryshe dhe dialekti që ti ke nuk është si shqiptarët. Është nuk, unë jam shqiptare, unë i thosha jam shqiptare, se pranoni A që unë duhet isha shqiptare. na bëjnë krenar punët e tona, veprat e tona, apo vetëm fakti pse jemi shqiptar? Ti e tregon me vepra, karakteri jo të bën krenar, karakteri dhe çka ti ofron me integrimin tënd në atë vend. Kjo e bën edhe të tjerët që ty të mbështesi, sepse ata ty të shikojnë që ti je një njeri korrekt, je një njeri integruar, ke dinjitet, ke disa vlera që janë të rëndësishme për ty, ti nuk i shet vlerat për çdo lloj interesi, kanë shumë rëndësi. As digniteti nuk e shet për çdo lloj interesi. Kështu që ti nuk ndryshon, unë ndryshova shtet, unë në Greqi unë shumë mirë mund të kisha mbiemër grek nga bashorti. Edhe ai mund të lesosh, sa herë që unë shkoja paraqitesha në gjykatat greke, unë mund t'i paraqitesha me mbiemër grek, nuk do kisha të vështirësitë e kontrollit siç kisha si një shqiptare. Ose në burgjet greke që duhet paraqitesha, domethënë. Në një tafër nuk e kuptova që nuk do të kthehen në Shqipëri, po në një tallme Shqipëria nuk është që ka kushtet për të kthyer, me keqardhje të madhe e them, besoj se më kupton. Kush ishte ai që nuk do të kthehet në vendin e tij, edhe të bënte ato, ti realizonte të gjitha ato ëndrat dhe dëshirat e tij në vendin e tij. Që nuk besoj se Shqipëria i ka kushtet për të pranuar bijtë dhe fëmijët e saj, ose bashkëdhetarët. Nuk besoj se i ka kushtet e favorizuara për të kthyer. Zëri i mallit dhe sakrificës është podcasti im që kam filluar me shumë dashni, edhe ndjehem shumë mirë gjithmonë me mysafir kur vinë, unë ndjeva shumë mirë me ty. Falenderoj shumë për kohën edhe për gjithë këtë rrëfim që ke bë në podcastin tim për shikues të tjerë shqiptar, për dëgjues të tjerë të tjerë. Unë uroj shëndet edhe sukseset më të me gjithmonë në profesionin tënd. Ishte kënaqësi edhe për mua, edhe me këtë podcast na ke kujtuar shumë gjëra që mbase flinin në kujtesë. Pikrisht kjo është edhe arsyeja që të por kthehemi pak. Na ngjallën një nostalgji edhe malli për Radheun, për çdo gjë që lam pas, siç e them, është një mall që buron nga shpirt, atë nuk mund ta përshkruash dot me fjalë. Njëra ndër arsyet. Ai vazhdon të jetë. Por siç e thash dhe unë, si mund ta ndihmojmë njëri tjetrin është me vepra. Njëra ndër arsyet pse duhet të rikthej njerëz atje nga erdhë më është që jemi me njerëz për gjithë ato mira që kemi sot. Ne shumë mirë mund t'i mbështesim njëri tjetrin këtu. Patjetër që po. Edhe mbështetja krijon forcë edhe lidhje bashkë, domethënë na bën më të fortë. Nuk kemi pse përçajmë njëri tjetrin, s'kemi pse sulmojmë njëri tjetrin, ne mund ta mbështesim shumë mirë këtu me aq sa kemi mundësi.
Absolutisht po. Çdo kush përpiqet për më mirë, edhe përpjekjet janë të ndryshme. Falenderoj edhe një shumë. Edhe unë të falenderoj që isha pjesë e këtij podcasti, edhe ju uroj suksese në vazhdim dhe përgëzime. Me të vërtet që na ringjall nostalgjinë dhe Vjen mirë marrin. shumë. Pra të nderuar dëgjues bashkëdhetar shqiptar Kudeqeni, ishte Anila Halili me mua kësaj radhe, deri në intervistën e radhës, mirë mbetëshi Kudeqeni. Mirupafshim.